Si e la Partia Demokratike Luizin Tik nga partia, aktori e thumbon keq këngëtarin dhe përfshirja e Luizit në politik, duke ndruar edhe partitë politike për të cilën bënte tifo pak muaj më parë, ka sjell reagime të shumta në publik. Aktori Julian Deda, i cili prej vitesh është pjesë e Partisë Demokratike në Shqipëri, ka reaguar edhe më herët, ku nuk e ka simpatizuar këtë lëvizje të këngëtarit, por i ftuar së fundmi në një emision televiziv, Juli u pyet, si e lat Luizin të ikte nga gjiri i Partisë Demokratike, dhe Julian Deda vendosi të përgjigjej. Ai e ka quajtur mirënjohje, unë e quaj me dy standarde. Në qoftë se ti je mirënjohës atij që të ka bërë një nder tani në fund, duhet të jesh mirënjohës të gjithë personave në jetën tënde që të kanë ndihmuar. Që ti jesh i besueshëm duhet të thuash. I jam mirënjohës këtij, por jam mirënjohës edhe disa personave të tjerë, falë të cilëve ishe në pozicione shumë të larta në Paris. Pra, nëse ti je mirënjohës për një gjë shumë të vogël, por nuk je mirënjohës për një gjëra shumë të mëdha, se kjo, atëherë unë mendoj se këtu kemi të bëjmë me dopjo standard, në mënyrën se si ti e percepton mirënjohjen, përfundoi Julian Deda.